se kur një fëmijë nuk bëhet i Zotit, i thoni kanë gjarë fisit të mamas, dhe kur bëhet i Zotit, i thoni kanë gjarë fisit të babait. Tani më zgjuar detyrimisht është ema. I thoni një fjalë, kush pjell pula u kaposhi, kaposhi glasë ben. Pula për veze, kështu që... Tani bërë dhe rastë veçam, që më e jati, mund të këtë dhe nga jati, s'po dhe ma. Pas i se merë për si për fajnë. Kur deli, kur qonë është imi, kur gocë është joti. What? Do në ti që e qëllimi ka jetë mojë. Ti? Më dëgjohen? Ja. Nuk dëgjoj. Eha. Është puna Zotit. Fëmija kur del, del sa klam shkru Zotë si shala, del me të mara, me të mira, i themi ne këti nga Tirana. Që fred mojë? Se kur fëmija deli zgjuar, thonë që kanë gjerë nga fisi babajt, dhe kur nuk deli zgjuar, thonë që kanë gjerë nga fisi mamas. Të dy dhe janë, të zgjur janë të dy, ose janë budalej të dy. Ose vërdet? Po. Se femër që e merë burë budala, pas që jenë prindit, edhe fëmi e shudë dali budala. Jo puf. Edhe mamasa dhe pas të njaj. Të dy dhe pas. Pra ju se një dakord me shprejen? Ja. Mirë, falem dirit. Jo, ato zakonisht teorie genit që thot që mund të njajnë të dyvet ose varet se cilin bizotron në tepër. Po varet nga nga trajhëmia, nga prindrit biologjik. Dhe kur fëmija deli zgjuar, thonë që kanë gjerë nga babaj, dhe kur nuk deli zgjuar, thonë që kanë gjerë nga mamaja. Si ishte pyetja, si ishte? Po ndoshta edhe babaj dhe mamaja janë të ditë zgjuar. E del fëmija i zgjuar. A më kupto? Ku do veni të bjor, në kësa mila në i marë. Kur t'i lëm fajt mamit. Kur t'i lëm fajt mamit kur bën gabim me djalin. Së mërëvesh. Falë se në telefon. Ke një përgjë apo jo? Përgjë? Nuk dëgjoj. Jo puf.